qytotën me hongër veç veta. Ku e... Me shto oferta na keni myt. Kjo natë për natë të tohet, bile që kjo operin do këtë po shetë mas shumë ti. A me e pish dy bon frita? No, atën e mirë. Ja, me shta bon frita kemi në me të pashot, bje. Burger King, për qef të ondin.